Në një bot ku imazhet shpesh flasin më shumë se fjalët, dita botërore e fotografisë qëndron si festë e artit që ngrin momentet në kohë, duke i ruajtur për brezat që do të vinë. 19 gushti shënon ditën botërore të fotografisë, derisa fotografia zëfill tek shpikja e dagerotipit, proces ky zhvilluar nga Joseph Nicéphore dhe Louis Daguerre në vitin 1837, që më vonë u patentua nga qeveria franceze dhe shpikja u prezentua si dhurat për botën, më 19 gusht të 1839-ës. Si pas profesorit të fotografisë Fahreddin Spahia, shqiptarët kontaktin e parë me fotografinë patën në vitin 1856, kur në Shkodër u hap studioja e parë fotografike, njëkohësisht studioja e parë fotografike në Ballkan. Në historinë e fotografisë shqiptare vlen të përmendet fototeka Marubi, e cila përfshin fotografi të vjetra 150 vjet, të cilat ruhen në Shkodër. Dita botërore e fotografisë ka domethënie të jashtëzakonshme, pasi jep nder fuqisë imazheve për të treguar histori, për të ngjallur emocione dhe për të dokumentuar përvojën njerëzore. Pas fotoreporterëve të shumë, të cilët dokumentuan momentet më të rëndësishme të historisë së Kosovës, së fundi u zhvillua edhe një zhanër i veçantë i fotografisë. Atë ushtron dhe promovon me xhelozi fotografi Arjan Mavriqi. Fotografia ndalë kohën, pra shumë evente, shumë gjarje të rëndësishme në përbot, ndalën aty në përmjet fotografisë, pra shkrepjes e fotografisë. Tutje Mavriqi shtoi se fotografinë e përdor për të dokumentuar atë që sheh. Në përmjet fotografisë kam arritur deri më sot ti argumentoj apo ti dokumentoj 190 specie nga mbretria e shpendeve në të gjithë trojet tona. Pra, fotografia më ka mundësuar që unë ti argumentoj ato dhe në përmjet fotografisë ti tregoj të gjithë popullit tim se edhe këto specie janë tek ne për gjithën mes nesh. Si do qoftë, me zbulimin e telefonave të menqur, kamerave digitale, fotografia është bërë një pjesë integrale jetës së përditshme, duke i mundësuar kujtë do të bëhet fotografë.